që nga jugu në veri mbretron njërësir. Në për fusha, në për kodra, vërshëllen një gërsir. Pra, o bura, hani, pini, ore qas, për çakalin në ta erët, është raset deliras. Hani, pini dhe rëmbeni, mbushni xhepe, mbushni arka, të pa brek ju gjeti dreka, milioner ju zuri darka. Hani, pini, rëmbeni, mbushni arka, mbushni xhepe, gjersa populli bujar të përgjigjet peqe lepe. Populli rënd për zotrin tuaj, pune tia djersa balit është kafshit për gojën tuaj, roft goja e çakalit. Shëqyr zotit, s'ka më mirë lumturi dhe bukuri, dhe kur vjen ju qa në halin, varni buze dhe turi. Hani, pini dhe rëmbeni, është koha e çakenjve. Hani, pini, rëmbeni, është bote maskareve. Hani, pini, vidhni, mblidhni gjithë aksione monopole. Në nëshkrimi zotrisuaj, në për banka vlen milione. Është pështyma e gjakosur, e atë dhe o të veremosur, dhe koltuku ku ke hipur duke hequr nderën zvar, është tre këmshi që për dita varet kombin në litar. Dhe zotërote ka pardise, diqu bëre pande, kundër burit të vërtet, zë vjel e zë le. E nga tunde, nga lëkunde, në përsala shkon e shkunde, mbasi dore të ligu ty me shok, të heq për hunde, roft të miku i të rral, që për dita loze qesh, të gradoj katër shkall, pse i the dy fjal në vesh. Koha, dridhet e për dridhet, do vi dita që do zgjidhet, dhe nga trasta pe me kalbur do e mos që jasht do t'hidhet. Oha, dridhet e për dridhet prej gradimit katër shkall, nuk do të mbetet gjë në dorë, veç se vule zezë në balë. Mirë po ju që s'keni patur, as nevoja s'gjë të keqe, më përpara nga të gjithë ju i that të ligu të peqe, që të zinit një kotuk, haqë ullët u përkullët, sa në pragun e armikut vajtët si kopilu ngullët. Asju hajt, asju pihet, vetëm titullin e doni dihet. Tek sa fshati varë fërdigjet, krye kurva nise krihet. Sidomos, ju, tredharak, ju me zemra aqt të nëzira, ju dinak, ju shushunja, ju gjahtar në ersira, qëna pasyri, qëna pasyri, hunda juaj ku nuk hyri, te i miri, te i ligu, te shpioni me ndyri, dalavera në përzyra, dalavera në pazar, dalavera me të huaj, dalavera me shqiptar. Vetëm dalavera dhe në dëm të këti vëndi, që ju rriti, që ju ngriti, që ju ngopi, që ju dëndi. Edhe kujtoni ta shetutje, me të tila dalavera, ku kuvajka do për ty për zoge zoga si për para, por jo, grushti do të bjerë për mbi kryet të zuzarve. Koha është e maskareve, për atë dhe u shqiptarëve.